O sistem trash. Greta, rregullo mikrofonin. Si ta bëjmë? Po kush po sistem Po jo, trash. më përkene, nuk kam që kush i e bëj më Trash. zë. Ti. Ajo thot, Ti. ajo thot do ta bëj dasmën vet, dhëndër do bëjmë Po, vet, vet, nuse vet. vet, gjithë vet. Dhëndri thot po deshi pastaj. Le të vi vet. të vendoset vet Po ku desh ka vet, qef me le të ndihmu. vi. Do të thënë, unë do bëjmë nuse vetje. Do martohem vet dhe nëse vjen ai burr, Nuk ka problem. si mund të flim ne te kjo dhomë për shembull me gjithë. Po ky që qeshu është Sole Kesi apo ai pekore. tjetri? Po isoja. Janë isoja Po valla. themi që kur erdhi O, Greta. Selina një ditë, O Greta. po bëj një bisedë me një dy veta këtu dhe thash, kjo punë tani do bëhet kaq e madhe, sa që do krijohet një përputhen për jo si emisionin. Përputhen pro. Po tjetër. Po, pra, dhe ka qenë dhe përputhen pro. ka qenë dhe Selina aty me mua. E mban mend? Po. Është pro, është pro, është Po, max. është pro, pra, është pro. Dhe ma. dolëm aty apo s'dolëm aty? E di që po thoshin tani ato më. Po, zemër. Ishte Kesi dhe kjo Ina. Që s'ka lidhje se ata kanë regjisor atje. E dëgjoj, dëgjoj. Atë që tha. Është Ina edhe Kesi. Janë kështu fytyrë fytyrë dhe tregoni tani çka kemi bërë neve te përputhën dhe i thot sa kam qeshur atëre kur i the Aulonës ti që unë dua dhe gru dhe dashnore. Kush është kështu? Kush thotë kështu tani? Ishte Ina ti brenda me Kesi. Edhe i tha. Dhe po flisni muhabetet që kanë te përputhën, gjithë historitë, një nga historitë, dhe kjo që i thot, sa jam kënaqur atë ditë që i theti Aulonës që unë dua gru dhe dashnore. Unë të vizualizoj ty, që ishte kështu. Unë isha kështu ve. era dola jashtë. Hapo ve. Vesha pijame, thash po dal, vlla, nuk. Aty ma tha ç'na gjetën e parë. Ua, or tani. Ora të mërshme, vlla. Interesant është, kesh dhe grua dashnore, po, bukur është. Jo këtë ti. Ti mos më Unë s'kam pat në erë Çoj lule për gjithë tani. Dolën dhe lulet e mia tash në skenë. Ore do të flem gjumën se do na shmeni nesër alarmi o burrë, do na çojnë. Po ç'a të bëjmë? A flem këtu?